Bashkimi Europian është i vendosur për të mbajtur në një tryezë liderët e Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve dhe zgjidhjen e çështjeve të mbetura pezull. Krerët më të lartë të Serbisë dhe Kosovës janë ftuar për të marrë pjesë në një takim trepalësh që do të zhvillohet në Beograd nga data 31 tetor deri në 2 nëntor. Në një intervistë për të përditshmen Serbe Danas, të presidentit të grupit kombëtar serb të këtij organizimi në tryezë është ftuar për të marrë pjesë edhe presidenti i Kosovës Atifete Jahjaga, kryeministri serb Aleksandar Vučić, ministra të qeverisë serbe si dhe lider të tjerë rajonal. Takimi do të zhvillohet në hotelin Crown Plaza në Beograd dhe do të jetë me dyert të mbyllura për publikun. Sipas përfaqësuesit të Beogradit, pranie presidentes së Kosovës nuk do të ishte problem për sa kohë Prishtina dhe Beogradi kanë nënshkruar marrëveshjen e Brukselit. Vetë presidentja ende nuk e ka vendosur nëse do të nisë drejt Beogradit apo jo.